projekti zbatimit për një nga segmentet e koridoritet do jetë gati pas më shumë se 18 muajsh. Autoriteti rrugor shqiptar ka shpalur kompanin fituese që do duhet të hartoj projektin për aksin nga bushtrica deri në pikën e red doganore që do lidhë Shqiprin me Macedonin e Veriut, nërkohë që vetën pasi a i të jetë gati, do të mund të kryen procedurat tenderuese për ndërtimin e ti. Ky është segmenti fundit i koridoritet për aksin fush labinot Macedonin e Veriut, nërkohë që katër segmentet e tjerë janë në fazë më të avancuarë në dy prej tyre tashmë kanë nisur punimet, ndërsa dy të tjerë janë në fazë tenderimi për kryerjen e punimeve. Paralelisht është duke u projektuar bypassi i Elbasanit, që sipas afateve kontraktuale duhet të jetë gati në fund të vitit 2024, ndërka është në fazë më pak të avancuar është segmenti nga Lekaj në Elbasan, që aktualisht është në fazë tenderimi për projektimin e tij. Ky aks që praktikisht do të dubloj bypassin e Rogozhinës, pritet të ketë një gjatësi prej rreth 40 kilometra teksa kompania projektuese do duhet të planifikoj lidin e ti me bajpasin e Elbasanit. Në kraun tjetër, a i do kryshëzojt me koridorin Adriatiko-Jonian. Koridorit e është konceptuar për të lehtësuar shkëmbimin e malrave dhe pasajerve, midis vendeve të bashkimit e Europian, shteteve të Balkanit që kanë dali në detin e zi dhe detin Kaspik, dhe shteteve të Aziz qëndrore. A i njës nga portet italiane të barit dhe brindizit në portet e dursit e vlorës, e më pas vazhdo në drejtel Basanit, Shkupit dhe Sofjes, duke më bëritur në portet e Burgasit dhe Varnës në detin e zi.